Të nderuar demokratët dhe demokratë, ky kuvend i 18 vjetorit 2021 i Partisë Demokratike të Shqipërisë është kuvend historik dhe ka për të shënuar në historinë e partisë sonë, në historinë e Shqipërisë. Është kuvend historik demokratësh sepse sot piketohet pas 3 dekadash e ardhmja e mëtejshme e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Unë e çmoj dhe e dua këtë kuvend si kuvend të bashkimit të demokratëve, pasi të gjithë demokratët e vendit janë aksioner në Partinë Demokratike. Janë ortak të barabartë dhe kjo parti nuk ka pronar askënd veç antarët e saj. Se është parti e tillë e njerëzve të lirë dhe të barabartë, jemi të lidhur me shpirt e me zemër në këtë parti dhe nuk e kemi braktisur asnjëherë. Partia Demokratike është shtëpi e lirisë, shtëpi e njerëzve të lirë me dinjitet dhe krenar. Partia Demokratike është forca politike më krenare e vendit, sepse ajo ka realizuar përmbysje e ndryshime të mëdha në Shqipëri. Ka sjellë demokracinë, anëtarësimin e NATO, lëvizjen e lirë, udhën e kombit, me miqësi të pandërprerë me aleatin e madh strategjik të shqiptarëve, Amerikën. Sot ky kuvend e kjo parti është në sprova të rënda. Ne jemi në sprovë para vetes, historisë, familjeve dhe fëmijëve tanë. Ne do të shohim nga e ardhmja, jo më nga e shkura, sepse ne nuk ecim mbrapsht. Momenti na ka vendosë në provë. Zhvillimet na diktojnë të kemi urtësinë e maturinë e duhur që të bëjmë ndryshime në veten tonë. Vitet e fundit, Partia Demokratike u ndesh me shumë kundërshtarë që dolën nga rrëdhët e saj, dhe ata i bën shumë dëme e shkaktuan shumë humbje në aleancë me kundërshtarën e përhershëm politik të majtën shqiptare. Sot ka ardhur një moment kur duhet e kërkohet më shumë besim tek njëri tjetri, më shumë dashuri. Ne nuk e sosim dot këtë botë e këtë jetë. Këtu e gjetëm e këtu do ta lëm edhe partinë. Në emër të demokratëve të Kukësit dhe të gjithë qarkut Kukës, në emër të gjithë të përndjekurve politik nga unë vi, në emër të gjithë sipërmarrësve të vendit, pjesë e të cilëve jam, do të bëja thirrje, do të shpreha dëshirën me gjithë zemër, që të shpëtojmë nga kurthët e kohës, nga përçarja e partisë sonë, sepse partia, vetëm partia humbet dhe kundërshtari ynë politik fiton. Por partinë nuk mundet ta lëmë peng të atyre që abuzuan, të atyre që u pasuruan nga pushteti i Partisë Demokratike dhe e duan vetëm nëse kanë apo marrin poste. Jo, kjo parti së pari është idealistëve të saj, të cilët janë shpirti kësaj partie. Në debatet e kohëve të fundit nuk jam shehur pasgishtit, nuk kam bërë strucin, astrimin, por jam pozicionuar me partin institucion, me partin demokratike që kam votuar e ndërtuar demokratët shqiptar dhe do të jem gjithmonë. Nderim dhe mirënjohje për jetë kontributësve të Partisë Demokratike. Faleminderit Partisë Demokratike të Shqipërisë. Faleminderit miqë.